30 vjet pas vizitës së Franc Jozef Shtraus në Shqipërinë e izoluar, shqiptarët e thjesht, ata që u penalizuan nga vendimi i qeverisë komuniste të asaj kohe, e quan një shans të humbur ndihmën financiare të ofruar nga kancelari i Bavarisë. Në gushtin e 1984-s, Shtraus ishte i pari dhe i vetmi zyrtar i lartë perëndimor që vizitoi Shqipërinë në regjimin diktatorial. Shtypi ndërkombëtar i asaj kohe e konsideronte një vizitë të rëndësishme politike që synonte përgatitjen e rrëzimit të komunizmit në vendin ballkanik, edhe pse autoritetet gjermane këmbgulën se ishte thjesht një vizitë private, siç na e konfirmon edhe i biri i Shtraus, Max, në këtë bisedë ekskluzive. Ideatori i kremtimit të këtij momenti, kryetari i Kuvendit Ilir Meta, e konsideron shans të humbur refuzimin e ofertës dhe konfirmon forcimin e ndjeshëm të marrëdhënieve Shqipëri-Gjermani. Rrallë ka ndodhur në historinë e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve që një vizitë e tillë të ketë krijuar kaq legjenda urbane, mite dhe dilema që nisin me sikur zyrtarët e dieshëm shqiptar të kishin lexuar ndryshe mesazhet e Shtrausit dhe të Perëndimit, sikur Shqipëria të kishte hyrë më herët në rrugën e ndryshimit të sistemit e kështu me radhë. Vetëm një sikur është i sigurt se po të ishin dëgjuar mesazhet e zotit Shtraus 30 vjet më parë, Shqipëria do të kishte qenë me kohë anëtare e Bashkimit Evropian. Kujtohet që në atë periudhë sa u kisha mbaruar studimet në Akademinë e Arteve dhe një farë fotoçami na mblodhi artistëve dhe shkrimtarëve që të na fliste se ç'ishte kjo që kishte ndodhur. Fotoçami tha, dëgjoni, tha, është krijuar një situatë sikur ç'ka ndodhur, tha. Po në fakt tha ai na erdhi në anë të hotit dhe i hapëm derën që të shikojë sukseset e socializmit. Në këto 3 dekada, Max Shtraus e ka vizituar disa herë Shqipërinë dhe është nga ata të huaj që e duan këtë vend, edhe pse janë të vetëdijshëm se demokracia nuk e ka kthyer në një fushë me lule dhe se përplasjet politike nuk kanë lejuar një shtetformim të qëndrueshëm. When your father visited Albania first time in 84. Kur babai juaj vizitoi Shqipërinë për herë të parë në 84-ën, unë kam qenë e vogël, por e kujtoj zhurmën që u bë. Sidomos vite më pas, kur ra komunizmi. Ju keni qenë me të në atë vizitë, si e kujtoni? I still remember. Ulëm bashk në zyrën e babait tim për të bërë planet për vizitën, dhe ai planifikoi një vizitë pushimesh dhe jo një takim zyrtar, dhe më pas u shndrua në një çështje shtetërore, vizitë shtetërore. Ne hym nga hani i hotit, dhe ndoshta isha numri 2 që hyja në Shqipëri pas babait tim. I was also at Hani Hotit when I was probably, hopefully the number 2 to enter Albania after my father. In those years, actually, the Berlin... Ju thatë se ishte një vizitë private, por disa vite më vonë ra muri i Berlinit, si dhe komunizmi në vendet e lindjes. A nuk ishte një përpjekje për të ndikuar në rrëzimin e komunizmit dhe për të vendosur marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe Gjermanisë? Clearly this started. Qartësisht, kjo filloi si një iniciativë private, asgjë tjetër veç një vizite private. And it turned into high politics. But this was the development. Po, por ashtu shndrua më vonë. Ky nuk ishte qëllimi në fillim. Ishte vizitë private që u kthye në nivel të lartë politik. Pse mendua të vizitonit Shqipërinë? Dua ta them se ishte qartësisht një rastësi, sepse ne donim të përshkonim detin Adriatik, kështu që duhet të përshkonim Shqipërinë. Nuk ishim të vetëdijshëm që kjo do të kthehej në një operacion të tillë. Ishte e qartë se zyrtarisht ishte e pamundur, por shumë gjëra ishin të pamundura në vendet komuniste. It was clear that it was officially impossible, but many things were impossible in communist countries. Familja juaj I kalonte pushimet në Rivierën Franceze. My mother had died, so we decided for that year to go to... Mamaja vdiq në qershor të vitit 1984 dhe vendosëm që atë vit të shkonim në një vend afër Romës dhe të qëndronim me miqt. Por më pas vendosëm të shkonim në anën tjetër të Adriatikut përmes Ballkanit. Our party was my father, me, my brother Franc Jozef. Pjesa jonë ishim unë, babai, vëllai im Franc Jozef, vjerri I motrës sime I cili ka vdekur tashmë, kumbari I babait tim Agerov dhe drejtori I përgjithshëm I Mercedes-Benz Kardash. This was the party, yeah.
Dhe ju po udhtonit me një Mercedes të hapur, kabriolet. Po, ishte makinë e zbuluar dhe nuk ishte aq pastër sa duhej, sepse ne kaluam një javë në Alpe, në rrugë me pluhur. These were open cars, yeah. We had opened them up and the cars were not as clean as they used to be, as we had gone for 1 week through the Alps, through dusty roads. Yeah. Kur zbuluat se doni të përshkonit Shqipërinë dhe pastaj u rimenduat, prit pak, Shqipëria është e izoluar, nuk mund shkojmë atje. Çfarë bët? Menduat flisnit me zyrtarët shqiptar? Po, një nga pjesëtarët e grupit drejtoi gishtin në hart dhe tha, kjo është Shqipëria. Këtu nuk mund të hymë, por duhet t'i biem për rreth. Baba im tha, pse të mos e provojmë. Telefonoi përgjegjësin e zyrës dhe i tha që të fliste me ambasadorin shqiptar për ta pyetur nëse mund të kalonim në Shqipëri në një udhëtim privat. Pas verifikimeve kuptuam se nuk kishte një ambasadë shqiptare, vetëm një ngarkuar me punë në Vjenë, i cili reagoi në mënyrë paksa arrogante, të painteresuar. First, we became aware that there's no Albanian embassy. Yeah? There was only a Schafstadt in Vienna, yeah? And Dr. Piller could only place my father's wish to him, and he was quite reluctant and arrogant, not interested, and say, okay. Ishte e premte pasdite. Të hënën në mëngjes në 6:30 të mëngjesit, përfaqësuesi shqiptar na telefonoi i ndryshuar 180 gradë, nga të qenurit refuzues në një mikpritës të madhe miqësor, duke na kërkuar ta zgjasnim vizitën. Pra, ai u bë shumë miqësor, kishte sjellje tjetër, por ne nuk kuptuam përfshirjen politike të vizitës sonë. Couldn't you extend the visit and so on? He was extremely friendly all of a sudden, yeah. So he had got different instructions from Tirana, yeah. And that was the way how but we still hadn't understood the political dimension of our visit, yeah. And ai diskutoi baba juaj me zyrtar gjerman ardhjen në Shqipëri? No. Jo, kjo ishte programuar si një vizitë private. Po më pas, kur kërkuat leje për të hyrë në vend, a e folët dhe pat që ishte një vend izoluar, nuk u konsultua? No. Yeah, it was no. It was not. Therefore it became such a surprise to the German press. Jo, u shndrua në një surprizë për shtypin gjerman. Zyrtarët në Münih patën një problem të madh sepse nuk kishin shpjegim dhe nuk kishim kontakte telefonike. Nuk kishte telefon këtu. Nobody knew. Everybody was guessing. Asnjëri nuk e dinte, po hamenconin. Shtypi krijonte histori sepse as nuk kishim thënë që kjo do të kthehej në një ngjarje. New York Times, që është një gazetë prestigjioze amerikane në atë kohë, shkroi udhëtimin e Shqipërisë zotit Shtraus, një nga zyrtarët më të lartë të Perëndimit, i cili viziton vendin e izoluar në shumë vite, u përshkrua nga qeveritarët si një vizitë tërësisht private. Mendoj se shtypi nuk ka qenë i prirur ta besojë këtë që thoni ju. Kanë menduar se ka pasur diçka nën tavolinë, arsye të tjera. This statement of the Albanian government was simply wrong, yeah. Kjo ishte e gabuar. Ne ishim që nga sekonda e parë deri në të fundit të udhëhequr të drejtuar nga qeveria shqiptare. Led by the Albanian government at that time. What was your first? Cila ishte ndjesia juaj e parë? First thing was that the Yugoslav government had Gjëja e parë ishte që qeveria shqiptare ishte informuar gabim për orarin e mbërritjes, në 8 të mëngjesit. Ne arritëm në orën 14:15 minuta dhe ishim të veshur thjesht si për pushime. In front of us stood the vice Albanian Minister of Foreign Affairs in a pinstripe suit, yeah. Very official. Në hanin e hotit na priste zëvendës ministri punëve të jashtme të Shqipërisë me kostum serioz, shumë zyrtar. Ne kishim vetëm nga një kostum me vete dhe veshjet e tjera krejtësisht sportive. Na quan në vilat qeveritare dhe qeveria shqiptare u kujdes për ne që nga momenti që hym në kufi. Dhe kishit një shoqërues si ishte profesor Alex Buda. Alex Buda was more than a guide. Alex Buda was a very close friend to Enver Hoxha. He was a 100% pure Marxist, chemical clean Marxist, yeah. Brilliant thinker, clear. Profesor Alex Buda nuk ishte vetëm një shoqërues i ynë. Ishte një mik i mirë i Enver Hoxhës, 100% marksist i pastër, mendimtar i shkëlqyer. E fliste gjermanishtën në mënyrë perfekte. Vetëm kur mësoje se nuk ishte gjerman, mund të kuptoje se gjermanishtja nuk ishte gjuha më me tij.
mbreslën se ishte gjithashtu nga sasia e fjalëve. Ai dinte fjalë të komplikuara, struktura fjalisht të komplikuara. Ishte e qartë se ishte intelektual. Ai debatonte me baban tuaj për Stalinin? Nights long, yeah. Because you must imagine that every night we sat together in Net të tëra. Çdo natë uleshim së bashku në shtëpitë qeveritare dhe nuk flisnim sigurisht për modën në Paris. Bisedonin për politikë nga fillimi deri në fund. Politics from beginning to the end, yeah. Përfshir komunizmin në Shqipëri? Including communism, yes, yeah. Përfshir komunizmin, po. Ai thoshte gjithmonë se socializmi ishte fitues, më i miri. Socialism is always the winner, is the best, and Po babai juaj çfarë thoshte? My father always wanted to be very, very polite, and it was clear, yeah, that we could not turn the 70 years old Marxist Professor Buddha into a... Babai im donte gjithmonë të ishte i sjellshëm dhe ishte e qartë se nuk mund ta kthenin profesor Budën, një 70 vjeçar marksist, në një antar të partisë së djathtë të babait tim. Kjo ishte pamundur, por mendoj se ata ishin të ndërgjegjësuar që babai im erdhi me qëllime të ndershme. My father, let's say, also fell in love with the charm of this country here in any way, and he got aware, yeah, that he saw the chance to do real change. Imat ra në dashuri me sharmin e këtij vendi dhe ishte i vetëdijshëm se kishte potencial për të bërë ndryshime. Kjo ishte prapavia e ofertës së tij financiare. When this country turns, the turn would not stop at communism, yeah. But before we go to the financial, Përpara se të shkojmë tek oferta financiare, sa ditë qëndruat? Qëndruam 4 ditë. Ishim në Kruj, atje këtë radhë edhe me vajzën time. Doja t'ja tregoja këtë vend edhe asaj. Kur isha tek muzeumi mu rikthyen kujtimet. Akoma më kujtohen disa vende dhe bisedat që bënim. Detajet u rikthyen. This country here to her, and I also wanted to see her that place. I still, when I was yesterday, when I was at the monument, my remembrances came back, yeah, and I enjoyed very much to go through the souk there, through the shops there, but I still remember when we were standing there. I still remembered some places where we were standing, what discussions we had. So the details came back. Yeah. What discussions? Çfarë bisedash? These were always more or less political related. Ishin pothuajse biseda politike, por jo për politikë në përgjithësi, por biseda për detaje. Infrastrukturë, shkolla, babai nuk foli kurrë me asnjë lider komunist. Ne gjithmonë flisnim për problemet në detaje, sepse e dinim se nuk mund ta ndryshonim komunizmin nga koka. Duhet ta ndryshosh nga poshtë. Yeah, it was always the same, yeah. Problems in details, because we knew that we could not change communism from the top, we had to change it from the other side. Yeah. And 30 years after. Dhe si u duk Kruja 30 vjet më vonë? For me, this was a wonderful experience, because I still remember this, let's say, this dark, poor Kruja, and this has turned enormously, yeah. Ishte një eksperiencë mrekullueshme sepse akoma mbaj mend Krujën e errët dhe të varfër dhe ka ndryshuar shumë. Shikon njerëzit që jetojnë aty, tregun me punimet artizanale, dhe kjo është miqësore. Diellin qëndriçon dhe është pozitive. Në atë kohë ishte shumë i boshatisur i gjithë vendi. Extremely positive. You saw Albanian life, yeah. And at that time it was like dust on the country, yeah. You saw clear that people were. We saw very few people, yeah, and it was. I think that the Secret Service arranged. Ne pam shumë pak njerëz, sepse gjithçka ishte organizuar nga shërbimi sekret që të mos kishte njerëz në Krujë, kur ne të ishim atje. Ishte zakon që shërbimi sekret i ndalonte njerëzit të kontaktonin me ne. Cilin qytet vizituan tjetër? We were at the King's Castle. Ishim tek vila mbretërore afër Durrësit. Përshkruam gjithë vendin. The whole country, yeah. Jugun gjithashtu? In the south, yeah. We left in the south through the border to Greece, yeah. Edhe në jug. Ne u larguam nga jugu përmes kufirit me Greqinë dhe ishte diçka që ishte tepër dramatike sepse pasi u larguam kishte akoma edhe një barrierë që ishte e kyçur me drynë të madh dhe askush nuk e kishte çelsin. U desh shumë kohë për ta hapur. Yeah, I think it took quite a time, yeah, to open. No,
this could not be opened anymore, yeah? Jo, nuk mund të hapej. Nga ana tjetër e kufirit në Greqi, një prift lokal që po na priste nga Shqipëria e errët. Dera u hap vetëm kur u gjet dikush që e sharroi drynin e kyçur për gjithmonë. And this had to be opened by a craftsman, yeah. They cut it up, they opened it with a saw, yeah, because it was not it was so rusty that nobody could open it anymore. Ka shumë legjenda për vizitën e babait tuaj në Shqipëri. Njëra prej tyre thotë se kur pa bregun e mrekullueshëm të jugut, zoti Shtraus u befasua. Çfarë vendi bukur, ç'mund të bëj për ta ndihmuar që të zhvillohet? Është e vërtet kjo? Dhe a ka qenë kjo arsye kur e pa këtë vend? Was it the case? What did he say when he saw the period? This was not, clearly speaking, my father was not that much impressed by the beauty of the country as he knew the Mediterranean landscape. Sinqerisht, babai im nuk u impresionua shumë nga bukuria e këtij vendi, duke qenë se e njihte mesdheun shumë mirë dhe peizazhin. Ne ishim një nga familjet e para gjermane që kishim shtëpi në jug të Francës, pasi mamaja ime ra në dashuri me atë zonë që kur vajti në 1957. Babai im ishte një fanatik i infrastrukturës. Për këtë këmbguli edhe me autoritetet shqiptare, duke u thënë se kishte një mungesë masive të infrastrukturës, rrugët, energjia elektrike. Roads, electric power, and this background, yeah, we saw that those factories we went by, it was clear that they were rotten. Yeah, we never went into one, but look at them outside, you knew what the matter. Pam fabrika të shkatruara. Nuk ishim brenda tyre, por çfarë she nga jashtë ka edhe brenda. Ishte e qartë se të gjitha standardet mungonin dhe babai im donte të ndihmonte me infrastrukturën, jo me resorte turistike. Pra ju u larguat nga Shqipëria pasi u sharrua bariera dhe vazhduat pushimet në Greqi. Exactly. And then you continued your holiday. Exactly. We went. Your father. Shkuam në Igumenic dhe më pas shkuam në Itali. We went to Igoumenica and by ferry we went to Italy. Nuk qëndruat gjatë aty? Didn't spend a lot of time in Greece. No. We wanted to stay for one day, yeah, but Donim të qëndronim, por këtë ditë e mori vizita e zgjatur me një ditë në Shqipëri. We stayed longer in Albania. Yeah. Kur babai juaj shkoi në Munich, çfarë tha për Shqipërinë? Munich. What did he say? Did he have Albania? He never said much, but it became clear in the whole matter, yeah, that he was in the end impressed by the honest way the Albanians had received him, yeah. Ai nuk tha shumë, por ishte e dukshme se i kishte bërë përshtypje ndershmëria me të cilën shqiptarët e pritën. Ishte e qartë se ata ishin komunistë, por edhe se ishin njerëz shumë të ndershëm dhe kishin një histori shumë të komplikuar në shekullin e 20 dhe të gjitha zhvillimet, Enver Hoxha e të tjerë. Babai im ishte eficient. Eficienca e tij ishte pashoqe. Ai mund të realizonte me skuadra të vogla punë që as ekipet të mëdha nuk i mundësonin. Kjo praktikisht ishte fuqia e tij. Pika e fortë e tij ishte mënyra e të menduarit, komunikimi dhe presioni që ushtronte dhe jo pozicioni që mbante. Small teams where other needed, and this possibility to bring things into moving, yeah. This was effectively his power effect. Në ato 4 ditë që ishit në Shqipëri, kërkoi babai juaj të takonte ndonjë zyrtar të lartë apo ata shprehën dëshirën të takonin atë? The program was completely. We were introduced to the program at the very half an hour in Hani Hotit, yeah. When the head of the protocol came, then this is the program which we would do this with them, yeah. Ne u prezantuam me programin brenda gjysmore në Han të Hotit, kur kreu i protokollit erdhi dhe na tha që kjo është ajo që ju do të bëni. U shtua një ditë qëndrimi. Agenda për Greqi u anullua. Mendoj se qeveria shqiptare anulloi atë dhe u ndoq ky program. Kjo ishte e nevojshme sepse shoqëruesit shqiptar ishin me ne gjatë gjithë kohës. Shtëpitë e pritjes hapeshin vetëm për ne dhe mbylleshin sa largoheshim. Më parë po flisnit për përshtypjet tuaja kur vizituat Gjirokastrën dhe ju treguan shtëpinë e Enver Hoxhës. They showed us Enver Hoxha's home, yeah. They communicated this in Albania. Po, na treguan shtëpinë e Enver Hoxhës. Ata na e komunikuan në shqip, po për ne ajo ishte vetëm një shtëpi mesjetare, një shtëpi tipike mesjetare. Më vonë e mësuam se ishte vendlindja e Hoxhës. Kur shkuam në shtëpinë qeveritare ishte një pamje mbreslënse, sepse prej aty mund të shihej Gjirokastrën e bukur, këtë qytet mesjetar me sharm. Në darkë, kur shkuam në shtëpi nuk ishte asnjë dritë në qytet. Asnjë. Mund të ishte fare mirë një pyll. Pash përreth dhe ishte errësirë plot. Profesor Buda e vuri re habin time.
e pyeta pse nuk ka asnjë në Gjirokastër. Ai e kuptoi shqetësimin tim. There was not one light there, yeah. It was like a forest, yeah. There was absolute zero, nothing, yeah. I looked around and said, is there one? There was not one, yeah. It was completely dark, and Professor Buddha standing at my right side got aware of my, it's a surprise, of my worries, yeah, and asked me, and I said to Professor Buddha, where is there no light down there in Gjirokastër? Where is the city? And he got aware of this complicated question, and he answered, let's say, quite aggressively, saying, yeah, would you prefer to see a Coca-Cola sign there? And I said, with all due respect, Professor Buddha, yes, I would. Ai mu përgjigj në mënyrë agresive. Do të preferoja të shihe ndonjë logo të Coca-Colës, dhe unë i thash, me gjithë respektin për ju, po do e preferoja diçka të tillë. Më pas kjo bisedë mori fund. Ne nuk donim të ofendonim askënd në asnjë mënyrë. Ky ishte maksimumi I kritikës që bëm hapur. Here at the National Museum here, yeah, and there was an old tractor shown, an old agricultural tractor shown, and this was a tractor Enver Hoxha, by the name of Enver Hoxha, yeah? And Karl Dersch, the head of Mercedes in Munich, was standing to my right side and said, oh yeah, that's what we know, yeah. We've produced that also in 1925 or so, yeah. Akoma mbaj mend kur po vizitonim muzeun kombëtar, ishte një traktor bujqësor I vjetër që na u tregua dhe e kishte emrin Enver Hoxha. Kardash, kreu I Mercedesit që ishte ulur djathtas meje tha, po, e dim këtë. E kemi prodhuar që në 1925 dhe I mat menjëherë I tha, që të sohull, sepse mund të merrej si ofendim për autoritetet. I mat u kujdes shumë të mos provokonte as pak. Ishte e qartë që ky vend nuk kishte zhvillim. Putting in the plugs, yeah, this was so-called latest technology. Yeah. There it was clear that this country had no development. It needed no discussion. It was like this. Zyrtari I lartë që baba juaj takoi ishte zëvendëskryeministri Manush Miftiu. Çfarë ndodhi gjatë asaj bisede? During that conversation, Miftiu introduced him to the demand of 200 billion, not million, billion. Miftiu na prezantoi me kërkesën e 200 miliardëve markave për riparimin dhe kompensimin nga dëmtimet e luftës së dytë botërore. Sa janë pak a shumë në dollar? Time, the dollar, it's very complex. I don't know what exactly at that time, but it had for sure $150 billion for sure, yeah. Në atë kohë vlenin sa 150 miliard dollar. Ishte një shifër e madhe, e pa imagjinueshme dhe I mat mendoi që në këtë pikë dha përgjigjen më agresive. My father, this was I think the most aggressive answer he gave, yeah, where he said, yeah, that he would be quite sure that Germany would survive the next 100 years, yeah, without Albania. Jam shumë I sigurt se Gjermania do të mbijetonte edhe për 100 vitet e ardhshme pa Shqipërinë. Por nuk e di nëse Shqipëria do të mbijetonte në ato kushte pa Gjermaninë. Sa gjë Miftiu pas kësaj? No, I think this was the end of the conversation. Ky ishte fundi I bisedës. Pas kësaj vizite, partia e babait tim përmes ministrit të bashkëpunimit ekonomik mundësoi dhënien e një ndihme me interes zero dhe pa kufizim kohor në shumën prej 100 milion markave në vit. Qëllimi I Shtraus ishte ta ndryshonte Shqipërinë dhe të tregonte se me ekonominë e lirë mund të fillonte ndryshimi. Ishte në formën e një huaje apo dhurate? It was a mixture of loans and gifts, yeah, but effectively, yeah, they gave loans of which were later on annihilated, and this was. Ishte një miks mes huas dhe dhuratës, por praktikisht jepnin hua dhe më vonë I falnin. Pra, kushtet ishin shumë të favorshme dhe ideja ishte të investohej në infrastrukturë, rrugë, stacione elektrike të limituar në këto fusha. Infrastructure, roads, power stations, limited to that, nothing else, yeah. E sa është kjo shumë çdo vit në dollar amerikan? Every year, because I think Albanians relate more with that. They will understand. At that time, I think it was $60-70 million, yeah. But that was the time every year. But that was the time
when the wages of an engineer here were $8 a month. Yeah? Mendoj se në ato kohë ishte rreth 60-70 milion dollar në vit, por ajo ishte një kohë ku rroga një inxhinieri ishte $8 në muaj. Ky është efekti i vërtet, sepse nëse do të ishin ndërtuar këto vepra me çmimet komuniste në ato vite, përfitimi do të kishte qenë shumë i madh. Me 3-4 vjet ndërton gjëra të mëdha që kushtojnë miliarda. Investimet e tjera vinë më vonë, por asgjë nuk vjen pa ndërtuar rrugët. That is the charm. All the things later on, like resorts, and this comes later, but no resort without road. Çfarë ndodhi me qeverinë asaj kohe? Si e pritën ofertën? The next meeting, the 200 billions always existed, but nobody took it for real. Yeah, this was just 200 miliardët si dëm shpërblim që ata kërkonin për dëmet e luftës, nuk i mori askush seriozisht në asnjë moment. A e përdorën si justifikim këtë shumë se nuk donin paratë tuaja? No. In 1985, my father became 70 years old, and on the occasion of his birthday was a big reception in Munich, and Jo. Në 1985-ën, babai im mbushi 70 vjeç. Datëlindja e tij ishte ngjarja më e madhe në Bavari. Kardashi i Mercedesit erdhi bashkë me një delegacion shqiptar në Munich. I mat shpenzoi 45 minuta me ta për t'i prezantuar këtë ofertë që ishte mjaft e favorshme. I don't know who that was, and Nuk e di kush ishte atë ditë dhe ata refuzuan zyrtarisht duke thënë: "Are a developed country, yeah? There is no development we need." Ne jemi një vend i zhvilluar. Nuk kemi nevojë për zhvillim. Kjo ishte elita komuniste rreth Enver Hoxhës dhe dinte saktësisht se një ofertë e tillë do të trondiste të ardhmen e tyre në pushtet. Detrimental to their own future on power, in power. A e pyeti ndonjëherë veten babai juaj se pse ata nuk pranuan? He was disappointed, yeah, because he simply couldn't understand, yeah. He said, "Okay, if I can bring my country, yeah, if I get that, yeah, I take that, yeah." Po, ai ishte i zhgënjur dhe thjesht nuk mund ta kuptonte si mund të refuzohej një shans i tillë. Rift, I would say, gap between Margaret Thatcher and my father was that my father never understood how the British. Ai ishte një tifoz i infrastrukturës. Ndryshimi më i madh midis Margaret Thatcher dhe babait tim ishte se ai nuk e kuptoi kurrë se si britanikët e lanë pas dore infrastrukturën e tyre. I dukej e paimagjinueshme. Infrastruktura për timat ishte çelësi për gjithçka. Në 1985 babai juaj vizitoi sërish Shqipërinë bashkë me ju. Ne erdhëm me aeroplanin e babait tim dhe ulëm në aeroportin e Tiranës. Në ato kohë në kushte shumë të këqija. Tirana airport at that time in very poor condition, yeah. Cili ishte qëllimi i vizitës së dytë? Përsëri turist? Tourist again? No. This was only political stand. Jo, kjo vizitë ishte vetëm politike. Nuk u kthyem kurrë për qëllime turistike sepse ishte e qartë që e pëlqyem vendi. Por nuk donim të ishim nën kujdesin e qeverisë komuniste kur udhëtonim si turist. U takuat me politikan në vizitën e dytë? He met it went around the same but it was clear, yeah. Ai takoi Ramizalin, por ishte e qartë që shqiptarët në regjimin komunist nuk do të pranonin. He never gave up, but he thought, okay, if we cannot do it today, perhaps we can do it tomorrow, yeah. Asnjëherë nuk u dorëzua. Mendonte se diçka që nuk e bën sot mund ta bësh nesër. I mat vdiq përpara rënies së komunizmit. For me it was very, very impressive, yeah, to see the pictures in the TV set, yeah. With those 2 million Albanians here welcoming James Baker. I thought, my goodness, I thought, yeah, I heard the Albanians, the Americans, they are the devils on earth and so on and so forth. And I said, okay, these are the devils on earth, you are welcoming now. Për mua ishte emocionuese të shihja pamjet e shqiptarëve duke mirëpritur James Baker. O Zot, mendova. I kisha dëgjuar shqiptarët të thonin se amerikanët ishin djalli në tokë. E mbaj mend profesor Budën duke thënë se ne luftojmë kundër amerikanëve. Për mua ishte mikpritja më emocionuese që ishte bërë ndonjëherë për një të huaj në të gjitha vendet komuniste. Ajo pritje ndryshoi gjithçka, ndryshoi Shqipërinë. We Westerners were extremely positively seen and welcomed, but this changed everything. This also changed Albania, I think. Freedom works. Liria jep rezultate. Në vizitën e dytë në vitin 1985, ai diskutoi babai juaj me qeverinë federale ardhjen e tij në Shqipëri.
Po kontribuonin ata në rrëzimin e komunizmit? This was part of the German government then at that time. So they wanted just to help, or they wanted the communism to be It was overthrown? always clear, yeah, that this was a way to overthrow communism, yeah. Ishte gjithmonë e qartë që kjo ishte një mënyrë për të rrëzuar komunizmin, sepse kur ke nevojë për rrugë, duhet të vinë inxhinier gjerman që do të jetojnë në atë vend dhe fillojnë lidhjet sociale me shqiptarët. Pse kishin interes të lartë për Shqipërinë dhe për jo ndonjë vend tjetër të bllokut lindor komunist për shembull? I think that it was clearly first, yeah, the honest way how the Albanians came to him, yeah, there was no. Mendoj se ishte mënyra e sinqertë me të cilën shqiptarët ju prezantuan. Nuk ishte hile. Babai im e pa mundësinë të sillte dritën e errësirë, ta ndryshonte vendin më komunist në Europë, ta kthente përmbys, për të parë mundësitë e mëdha, për ta rrëzuar komunizmin. Le të themi nëse kjo do të kishte funksionuar. Historia është ashtu siç është, nuk e ç'bëjmë dot. Por në ato kushte, nëse do të kthehej një vend si Shqipëria, do të ishte një sinjal shprese edhe për në Rumani, Bullgari. Të gjithë do të thonin që këto gjëra po funksionojnë në Shqipëri. Në Shqipëri e cila ishte më e varfra më parë. Ky ishte mesazhi që i mat donte të jepte. If you turn a country like Albania, what sign this is in Romania, in Bulgaria, in India, everybody would know. Wow! All of a sudden things start to work in Albania. In Albania, which was the poorest before, yeah. This was the sign which my father wanted to set, yeah. Sa zgjati vizita e dytë? Always I think one night or so, yeah. Vetëm një natë. U kthye sërish? I think he was once again he was here, yeah. Mendoj se ishte një herë dhe më pas vdiq në 1988. A nisi të shkruaj ndonjë kujtim, biografi? Memory and biography? Yes, he started that, but he died during. Po, filloi por vdiq gjatë shkrimit të biografisë. Arriti deri tek viti 1961. Nuk e kapi dot 1985-ën. Yeah, and he did not make 85, yeah. Bani mend ndonjë bisedë me të për Shqipërinë. Çfarë ju tha kur pa që zyrtarët komunistë shqiptar ishin kundër hapjes dhe rënies komunizmit? Ai vërejti se shqiptarët ishin zemërthyer dhe pa mundësinë për të ndërtuar diçka këtu. Edhe nga historia ky vend ishte 500 vjet i pushtuar nga turqit dhe ishte normale që çdo kush të ishte skeptik për shtetin. Workers in Germany and so he saw the chance to build up something. A u pranoi ndonjëherë se ata po bënin një gabim shumë të madh dhe do pendohen? The last sentence, no. They will regret it. No, it wasn't for him. This wasn't. They will regret. No, but he said it's a huge mistake. Mendonte se ishte një gabim shumë i madh, por jo se do të pendoheshin. Si mund të mos e pranojnë infrastrukturën? Nëse ati do i ofrohej nga presidenti i Amerikës për Bavarinë, ai do ta pranonte menjëherë. Do e argumentonte se i duhet për Bavarinë. Çdo vit ata grindeshin për buxhetin për infrastrukturën. Oferta që u bë Shqipërisë ishte pothuajse falas. Si mund të refuzohej? We get it almost for free. My goodness. Zoti Shtraus, në këto 30 vjet jeni kthyer disa herë në Shqipëri. 2014 shënon 30 vjetorin e vizitës së babait tuaj. I have found very good friends here in named by the. Kam gjetur miq të mirë. Emri i mikut tim të hershëm është Isuf Berberi. E kam njohur pas vitit 2000. Vajza ime është këtë radhë me mua dhe gjithashtu më pëlqen iniciativa dhe miqësia me kryetarin Ilir Meta, me të cilin kam patur biseda të gjata. President Ilir Meta, with him I had very lengthy talks. Më parë edhe me kryeministrin Berisha, edhe me kryeministrin Edi Rama. Nuk jam pjesë e lojës politike në Shqipëri. I'm not part of the political game in Albania, yeah. Keni shkuar në jug në Bregde? No, we are not going to. Jo, nuk kemi kohë të shkojmë. Kemi disa punë këtu, por që janë të ndërlikuara. Çështja është kthyer shumë e komplikuar duke parë zhvillimin e tregjeve. And it has turned more and more complicated according to the development of the markets. Janë takime që doni t'i ndani me publikun apo janë thjesht diskutime? The discussion is openly to be. Diskutimi është i hapur. Koncepti ekzistencial nuk funksionon. Investime gjermane apo German investment? You have certain investments here, but I will find it very hard. According to the new development of the
with the renewable energies. Ju keni shumë investime këtu, por sipas zhvillimeve të reja të energjisë rinovueshme, i gjithë koncepti shqiptar i hidrocentraleve pranë lumejve është i pamundur. Shqipëria ka inxhinier të mirë, por 2+2 bëjnë 4 në Shqipëri, ashtu edhe në Gjermani. I gjithë plani është bërë me kushtet e vjetra të tregut. Not here in the country, and 2+2 is 4 in Germany and in Albania. There's no difference. And the old planning was done for the old market conditions. Sot, financuesit prirën të subvencionojnë energjinë e rinovueshme të vlefshme në Europë. But only at certain times, as the sun is not to be seen. Po për kostot e energjisë rinovueshme janë më të larta. Yeah. The problem is that this is there. Yeah, this is existent. And the better concept for Albania would be to be part of that market. Koncepti më i mirë për Shqipërinë është të jetë pjesë e këtij tregu bashkëkohor. Përdorimi i energjisë hidro të Shqipërisë është më kushtueshëm, kurse nga energjia e rinovueshme mund të marrësh energji me kosto të ulët. And you could probably get the energy for low costs during daytime. Pse është kaq e komplikuar? For sure, you have to redesign all the existing plans. Duhet të lexosh të gjitha planet ekzistuese. Ato planet të cilat ka aprovuar qeveria, në mendimin tim, nuk funksionojnë. Nuk ka mundësi për t'u financuar dhe sigurisht ato ekzistuese funksionojnë. Gjithmonë kanë funksionuar, por nëse investitorët janë të lumtur apo jo, nuk e di dhe nuk më intereson. Qeveria më parshme ishte krenare që dha 100 licenca për të ndërtuar hidrocentrale. One question to you. Have you seen any power stations? I see many licenses. Një pyetje për ju. Keni parë ndonjë hidrocentral të përfunduar? Unë kam parë vetëm licenca, nuk kam parë stacione. Po, ata ekzistues, por cili është i ri? Kjo vjen nga mungesa e fondeve për të ndërtuar? Sipas jush? No, I do not think that they can find the financing on the market. Nuk mund të gjejnë financime në treg. Është e thjeshtë. Ideja e energjisë nëpërmjet burimeve hidrike është e kushtueshme. I keni ndarë mendimet tuaja me politikanët shqiptar? I say it here openly. This is not. Kjo nuk është sekrete. Mendoj se më e mira tani është të rikonceptohen, ndoshta qeveria gjermane mund të ndihmojë në këtë. Kjo nuk mund të bëhet privatisht sepse ka nevojë për investime dhe planifikim serioz. Niveli i planifikimit është zero. Ju keni shumë letra, shumë kompjutera, por pak burime të ardhurash. Mendoj se kjo duhet bërë në Shqipëri. Revenue from planning is zero. You have a lot of paper and a lot of whatever, a lot of computer power, but no revenues. And I think this must be done here in Albania. If these had been built. Nëse do të ishin ndërtuar në ato vite me paratë ofruara nga babai im, atëherë Shqipëria do të ishte një lojtare në treg. Mundësi e humbur. Lost chances. Cila është përshtypja juaj për Shqipërinë, për Tiranën? Është shumë pozitive sepse kudo ku shkon, sheh jetë, sheh njerëz që jetojnë, disa të varfër, disa në kushte më të mira. Shoh që është një vend në zhvillim me gjithë këtë energji e sharm. Në disa raste është kaotike për ne, por në fund funksionon. This is a developing country with all this energy and all the charm such a country. Sometimes much too much chaotic for us Germans, clear, much more order, but in the end it works. Ka shumë makina Mercedes. It used to be more. When I was here in 2004 or something like this, it was much more. I think any used Mercedes was in Albania. Kur isha këtu në 2004 kishte më shumë. Sot ka më pak Mercedes në qarkullim. Mendoj se Mercedesi është akoma një status në Shqipëri. Mercedes is still a status in Albania. Një pyetje hipotetike dhe nuk e di nëse mund të më jepni një përgjigje. Nëse babai juaj do të shihte Shqipërinë sot, çfarë mendoni se do të thoshte? I would be very happy. I would be very happy. Ai do të ishte i lumtur, shumë i lumtur të shihte se si ka ndryshuar në këto vite. Edhe pse me probleme, prap është një vend paqësor. Megjithatë ju bën të ktheheni sërish. It keeps me coming back and
Franc Jozef Shtraus Ilir Meta for sure. Më bën të kthehem sërish. Miqtë e mi dhe Ilir Meta, sigurisht. Do sjell përsëri vajzën time. Janë përshtypjet e një vajze të re. Në kohën tonë ne i njihnim të gjithë politikanët sepse ata ishin shumë të rëndësishëm, ndërsa të rinjtë e sotëm nuk u din as emrat politikanëve. Kjo ndodh nga që jeta nuk varet më prej tyre. Russian foreign minister, yeah. Probably had 100%. I have my doubts, yeah, that the Germans in Germany more than 20% know who is the existing. But this is, you see how that we do not have any tensions. Ky nuk është rasti në Shqipëri. Të gjithë i njohin politikanët. Yeah, but this is but you still hear more politicized than we are, yeah. My daughters... Ju jeni akoma më të politizuar se ne. Vajza ime interesohet pak për politikën. Kjo është një shenjë e mirë sepse kur politika të ndalon ose të zvogëlon mundësitë, atëherë i njeh ata. Meqense ka mundësinë t'ju intervistoj, thuhet shpesh edhe nga akademikë se vendet komuniste vuajnë ende pasojat të mentalitetit prapambetur. Për shembull në Gjermani, a vazhdon që pjesa lindore të jetë më e prapambetur në mentalitet se sa ajo perëndimore? Is this still the case with East and West and the former East Germany? Yes, this is very hard to. We thought it would be easier, yeah. And do not forget, there's one huge advantage which the East Germans had. Po, kjo është shumë e vështirë. Ne menduam se do të ishte më lehtë dhe mos harroni një avantazh të madh që gjermano-lindorët patën. U bashkuan në fillim të viteve 1990. Isha në fjalimin që mbajti pasardh si babai tim. Pranë meje ishte dikush që më pyeti: "Jeni jurist dhe mund të na formuloni një draft kushtetute?" E pash dhe i thash: "Po, mundem. Kam një antar të firmës sime ligjore që mund ta bëj shumë mirë. Kjo është makina e fotokopjes. Kjo do të thoshte se ata duhet të hynin në një sistem funksional." First, I looked at him and said, yes, I could. I say, yeah, I have one member of my law firm, who can do that perfectly. I said, this is the copying machine. This means, this now sounds funny, yeah? They entered into a functioning system. Yeah, they got the copy of a functioning system. Yeah, in Albania, Poland, and all these countries. Yeah. You had to work this all yourself, those laws, the rules, and so on, and to start to live them. Yeah, we in Germany, we could send whatever hundreds and thousands of civil servants to the east. Në Shqipëri, Poloni dhe gjithë këto vende, ju duhet të kopjoni gjithë ligjet, rregullat dhe të filloni të jetoni ato. Në Gjermani mundeshim të dërgonim me qindra mijëra civil në pjesën lindore të ndërtonin administratën. Në Shqipëri ju duhet të gjeni shqiptar. Për shkak të problemeve politike, ju pushoni çdo punonjës administrate pasi ndërrohet qeveria. Did survive the Nazi system, yeah. This administration was still there, yeah. Here you had to find many new administrations after the communists had fell apart, yeah. And this is the real problem. And Kjo frym nuk mund t'ju krijojë stabilitetin që kemi ne. Në Gjermani administrata i mbijetoi edhe sistemit nazist të Hitlerit. Ky është problemi i vërtet dhe njëkohësisht çfarë shihni sot të diskutohet. Debatojmë për ekonominë, krizën e të tjerë, por me mundësitë, internetin dhe udhëtimet, edhe shtimi i mundësive për të udhëtuar me çmime më të lira tregon se ekonomia ka vend aty ku shteti funksionon. Përndryshe duhet të jetosh me pasurinën toksore. Mineralet të çmuara gjen edhe në pjesën më të errët të Afrikës, ku nxjerrin diamante, por nëse do që të kesh një vend të zhvilluar, atëherë duhet të kesh sistem ekzistues shoqëror, programe pensionesh, stabilitet, besim të qytetarëve tek institucionet. Mendoj se shqiptarët kanë arritur diçka, por ka ende shumë punë për të bërë. You need the backbone of order in your state, yeah? This means existing social systems, functioning pension programs, stability for the citizens who work there, yeah, that they find trust that this work, that they do not have, and I think Albania has reached quite a point there, yeah, but it remains many things to do. Faleminderit për kujtimet që ndat me shikuesit e Radio Televizionit Ora News dhe analizën e situatës sotme. Ishte një kënaqësi për mua. Analysis of the situation. It was a pleasure talking to you. Thank you much. Faleminderit shumë.